lokalin ku ka qenë duke konsumuar diçka përpara se të ndodhte atentati dhe kemi informacione që në lokal kanë qenë edhe dy efektiv policia, apo jo, në momentin ku ka ndodhur ngjarja, Kledi. Dhe ne datë paktën nga burimet policore kemi konfirmuar që për momentin ende asnjë nga familjarët e ti nuk është marrë asnjë familjar në pyetje për shkak sa të kryen dhe rituali që ka dhe tradita familjare shqiptare dhe ndërkohë në lidhje me efektivet e policisë, të cilët paktën është raportuar dhe dyshohet se kanë qenë në një tavolinë apo në ambientet e lokalit ku ka qenë dhe 28 vjeçari, agjencia mbikëqyrjes policore ka nisur një hetim për të verifikuar praninë e këtyre policëve, roli që ato kanë pasur, nëse kanë qenë në një tavolinë me 28 vjeçarin apo kanë qenë në të njëjtin ambient në lokal. Për hetimi AMP-s do të dalë dhe në përfundimin për të kuptuar nëse efektivt e policisë kanë qenë aty, çfarë roli kanë pasur dhe nëse kanë vepruar konform ligjit, duke qenë se megjithëse nuk kanë qenë në detyrë, sipas rregullores dhe ligjit për policinë e shtetit, ato kanë detyrimin ligjor për të ndërhyrë dhe për të marrë masa në çdo moment nëse janë prezent në një ngjarje kriminale në cilin do territor të Shqipërisë ajo qoftë. Por duhet presim derisa AMP